Kryeministri Berisha mohoi akuzat e presidentit të Kosovës Thaçi për strehimin e Arkanit apo për arrestimin e Adem Jasharit në Shqipëri. Berisha tha se teoritë të tilla janë gatuar ndër vite nga shërbimet e Beogradit. Presidenti serb Vučić foli në Beograd për zgjidhje paqësore me Kosovën. Prondarjes Kosovës është shprehur ministri i jashtëm Dačić, sipas të cilit bashkimin me Preshevën shqiptarët mund ta shohin ëndër. Financimi për aeroportin e Kuçovës do të jetë kontributi 29 vendeve anëtare të Aleancës Euroatlantike. Zëdhënësi i NATO-s konfirmoi se projekti parashikon modernizimin e bazës dhe do kushtoj 51 milion euro. Merr një tjetër rrjedhë vdekja e Merita Ajdarit e raportuar fillimisht si vetvrasje në Durrës. Policia arrestoi bashkëshortin e saj pas dyshimeve që ngjalli dëshmia e tij se kishte debatuar ashpër me gruan para krimit. Nga e mërkura deri të premten, nxehti afrikan do të kulmojë me temperatura të larta në gjithë vendin. Sinoptikanët thonë se në disa zona pritet që temperaturat i kalojë 40 gradë Celsius. Valon Berami akuzon Federatën Zvicerane se mori vendim politik duke e dëbuar nga kontarja. Vendimi u komunikua lojtarit me një telefonat të shkurtër pas më shumë se 83 paraqitjesh me kontarën zvicerane. Zonja dhe zotërimi mbrëma dhe mirëserdhët, ky është edicioni i fundit i lajmeve, ku do të bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve më kryesore ditë të sotme. Sali Berisha ka mohuar akuzat që lëshoi disa ditë më parë në drejtim të tij presidenti i Kosovës Thaçi. Kështu Berisha ka mohuar hamendësimet për strehimin në vendin tonë të Bin Ladenit të famshëm apo të kriminalit serb Arkani. Berisha tha se të gjitha këto teori janë gatuar nga shërbimet e Beogradit. Breshërinë e akuzave që i lëshoi Hashim Thaçi kur Berisha i kundërshtoi idenë e korrigjimit të kufive, ish-kryeministri e shpjegoi rast pas rasti në një intervistë për radio-televizionin Dukagjini. Gjithsesi, për të akuzat janë gatuar në kuzhinat e Beogradit dhe jo në Prishtinë, ndaj përsëritja e tyre ka pasur një qëllim tjetër. Nuk kam njerim më të madh se të përpiqesh të pastrosh fytyrën me të lanat e kuzhinës Beogradit. Ky është e vetmja përgjigje. Berisha tha se Bin Laden nuk është strehuar kurrë në Shqipëri, por dikur Beogradit i interesonte imazhi i vendit tonë si strofull i ekstremizmit fetar. Dhe Slobodan Miloševići, i cili e pa vetën të humbur në çdo forum ndërkombëtar me dokumenta dhe ligje ndërkombëtare. U përpoq të bëj gjithçka ndaj meje, sikur u përpoqja të bëj gjithçka ndaj tij. Tani një nga ato përpjekjet e tij ishin shpifjet dhe trillimet për Bin Ladenin, sepse duhej që Shqipëria për shkak të besimit fetar, të racizmit i tyre ndaj muslimanëve, të paraqitej si një shtrofull. A u strehua ndonjëherë Arkani në Shqipëri? Berisha thotë se ky pohim nuk ka as logjikë. Ky është vetëm një trillim i kuzhinës së shërbimeve të fshehta serbo-shqiptare që bashkëpunojnë bashkë. Arkani të strehoj, po pse do strehoj Arkani? Arkani vriste priste në Kosovë, si do strehoj Arkani? Edhe arrestimi i Adem Jasharit në vendin tonë është fantazi sipas Berishës, që thotë se nuk ka pasur asnjë procedim të veprimtarëve të UÇK-s nga autoritetet shqiptare. Arrestuar Adem Jashari? Absolutisht jo, kur. Adem Jashari kur. Nuk është arrestuar. Kur ndonjëherë. Është e tëra trillim e atyre që janë arrestuar për motive krejtësisht tjera. A është arrestuar Hashim Thaçi? Nuk kam parasysh. Shiko, një gjë të them. Për një gjë të siguroj. Asnjë shqiptar i Kosovës në këtë vend nuk është arrestuar dhe s'mund të arrestohej për veprimtari UÇK-je, për veprimtari çlirimtare në Kosovë. Kjo kurrë në kurrës. Për të tjera, po nëse ti shkon në diskotekë tazam, dhe nuk është rasti, po them, nëse shkon në diskotekë dhe shkon e bën grushta ose tjera, pastaj aty rendi është rend, apo nuk mund të them. Ish-kryeministri i mbetet qëndrimit të tij se ndryshimi i kufive të Kosovës sjell veç humbje dhe një përmbysje të fitores që arritën shqiptarët ndaj Serbisë. Në qoftë se ne gjerë para tazam 2 vitesh, Serbisë i thuaj plaç
nga komuniteti ndërkombëtar kur kërkonte Mitrovicën, sepse e ke për Serbinë e Madhe tani themin e jo. Nuk është Serbia që po kërkon, po kërkojmë ne tani. Ndërkohë, sot Ramush Haradinaj ka deklaruar se kufijtë e Kosovës mund të ndryshojnë vetëm me luftë. Ndaj, tha ai, Serbia ka vetëm një zgjedhje t'i njohë këto kufi. Ndërkohë, presidenti Thaçi nuk të riqet nga idea e korrigjimit të kufive. Kryeministri kosovar Ramush Haradinaj thotë se kufijtë e Kosovës ndryshohen vetëm me luftë. Në këtë mënyrë ai e shprehu për të parën herë gjatë një konferencë për shtyp qëndrimin e tij kundër ndryshimit të kufive të Kosovës, si pjesë e debatit të këtyre ditëve, si në Kosovë ashtu edhe në Serbi. Kufit janë vendosur me luftë, veç lufta e lumtë. Ta kufi janë vendosur nga lufta e fundit, e ushtrisë shqiptare të Kosovës, edhe ndërhyrja e NATO-s. Kufi lufte. Për Haradinaj zgjidhja e vetme e çështjes së Kosovës është njohja e pavarësisë nga Serbia në kufijt aktual. Ky është edhe varianti për cilin presidenti Hashim Thaçi po diskuton me Serbinë në procesin e dialogut për të cilin Haradinaj shpreh mbështetjen e plotë. Sipas tij, ndryshimi i kufive është në dobi vetëm të interesave ruse në Ballkan. Kufit me i lëvizje interesojnë vetëm Vladimir Putinit. Në kontinentin tonë nuk ka tjetër kujt që intereson. Na nuk i takojmë hartës tij. Ne i takojmë një botë tjetër, që në uheq Amerika. Sipas mediave kosovare, presidenti Hashim Thaçi është shprehur se në shtator do të nisë një diskutim i hapur për referendumin që do t'i hapë rrugë bashkimit të Preshevës me Kosovën. Siç shkruan e përditshmja Zëri, qytetarët do të pyeten nëse janë në favor të bashkimit të Luginës me Kosovën. Thaçi citohet jetë shprehur se vullneti masiv i qytetarëve të Kosovës dhe i banorëve që jetojnë në Luginën e Preshevës është në favor të kësaj ideje. Në rast se ka pajtim mes dy palëve për këtë kërkesë, askush nuk do të jetë kundër, as SBA-ja dhe as BE-ja, citohet këtë thënë presidenti i Kosovës. Presidenti Vučić ka komentuar situatën më të fundit të krijuar nga idea e presidentit të Kosovës Thaçi për korrigjimin e kufive. Vučić nuk ju referua deklaratave të Thaçit, por u shpreh në favor të një zgjidhje e cila garanton paqe. Ndërkohë, Ivica Dačić, ministri i jashtëm serb, tha se shqiptarët mund ta shohin vetëm në ëndër bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën. Zgjedhje paqësore mes shqiptarëve dhe serbëve kërkon presidenti serb Aleksandar Vučić, teksa në Prishtinë dhe Beograd po debatohet prej ditësh mbi idenë e presidentit Thaçi për korrigjim kufish. Gjatë një konferencë për shtyp në Beograd, ku nuk komentoi idenë e një referendumi për bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën, presidenti serb tha se e vetmja zgjidhje është një marrëveshje që do të garantonte paqen dhe sigurinë. Da pažljivo radimo. Zgjidhja e problemit Kosovës duhet bërë sa më shpejt. Serbët dhe shqiptarët duhet vendosin nëse kemi nevojë për paqe apo do të vazhdojmë të vritemi për territor. Ne kemi nevojë për paqe të qëndrueshme që do të krijonte një farë sigurie për qytetarët tanë. Por kreu i shtetit serb shprehu bindjen se zgjidhje të lehtë nuk ka, ndërsa ripërsëriti kërkesën për krijimin sa më shpejt të bashkësisë së komunave serbe. Zgjidhjen e kompromisit e mbështet edhe ministri i jashtëm serb Ivica Dačić. Por në një intervistë për televizionin shtetëror serb, ai kundërshtoi kategorikisht idenë e bashkangjitjes në territorin e Kosovës të krajinave shqiptare të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Zgjidhja është dialogu. Deri tani nuk kemi rënë dakord për asgjë. Shihni Thaçin që kërkonte ja bashkangjisë Kosovës, Medvegjën, Bujanovcin dhe Preshevën, por me këtë nuk arrihet asgjë. Për këtë ne kemi një shprehje, vetëm në ëndra. Dačić shpreh mbështetjen për ndarjen e Kosovës. Ndarja e Kosovës është një mendim personal i imi për të cilin flas prej 10 vitesh. Nuk e kam shpikur unë, por edhe Dobrica Qosić e Zoran Gjingjić kanë folur po ashtu për këtë. Madje Gjingjić ishte përfshirë në politikën e fuqishme perëndimore për Kosovën, çka çoi në sulmin ndaj tij. Për Dačićin, ndarja e Kosovës është mënyra e vetme që serbët të mos dalin krejtësisht të humbur nga pavarësia e Kosovës. Financimi për aeroportin e Kuçovës do t'jetë kontributi 29 vendeve anëtare të NATO-s, sa ka që zëdhënësi i Aleancës Veriut tha se për modernizimin e këtij aeroporti do të shpenzohen 51 milion euro. 51 milion euro që NATO parashikon të investojnë në aeroportin e Kuçovës do të shkojnë për përmirësimin e infrastrukturës në këtë bazë ajrore, si dhe për ndërtimin e depove të karburantit. Zëdhënësi NATO-s, Pierre Skazalet, në një intervistë për Agjencinë Telegrafike Shqiptare zbulon se financimi në këtë aeroport, i cili do të zhndërrohet në të parën bazë ajrore të Aleancës në Ballkanin Perëndimor, do të jetë pjesë e programit të investimit të sigurisë së NATO-s, investime që mbulojnë projektet kryesore ndërtuese në vendet aleate.
Programi Sieron Kazale është pjesë e financimit të përbashkët të NATO-s, në të cilin kontribuojnë 29 vendet anëtare. Shqipëria në ndihmon të rrisim sigurinë duke promovuar bashkëpunimin në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Vendi juaj është një avokat i fortë i politikës së dyerve të hapura të NATO-s dhe i integrimit të fqinjve tuaj në familjen euroatlantike. Kur lajmëroi të shtunën nisjen e këtij projekti, kryeministri zbuloi se ky aeroport do të shërbejë dhe si bazë kombëtare për forcën ajrore shqiptare. Po ashtu, kreu i qeverisë tha se po zhvillohen diskutime me Shtetet e Bashkuara për modernizimin e mëtejshëm të kapaciteteve ushtarake ajrore. Diskutimet, siç televizioni Klan mësoi, kanë të bëjnë me blerjen e 2 helikopterëve ushtarak Black Hawk. Vdekja e Merita Hajdarit në Durrës, që fillimisht u raportua si vetvrasje, ka marrë një tjetër rrjedhë. Policia ka arrestuar bashkëshortin e viktimës pas dyshimeve që ngjalli dëshmia e tij dhe në prokurori. Një ditë pas ngjarjes së rëndë ku Merita Hajdari u gjetë e vdekur me një plumb në kokë, policia e Durrësit ka arrestuar bashkëshortin e 47 vjeçares. Sherif Hajdari me detyrë efektiv policie në portin e Durrësit dyshohet se ka shtyrë bashkëshorten drejt një akti të tillë. Çifti kishte debatuar ashpër mesditën e së hënës në banesën e tyre në lagjen nr. 7. Më pas në rrethana ende të paqarta u raportua se 47 vjeçaria ishte vetë vrarë me armën e bashkëshortit. Ajo u dërgua në spital ku konstatua se kishte një plumb në kokë. Sherif Hajdari u tha hetuesve se gruaja i kishte marrë armën dhe ishte vetë qelluar pas debatit që kishin patur. Vetë efektivi nuk ka dhënë shumë detaje mbi motivin e konfliktit, por ka pohuar se kohët e fundit marrëdhënia mes tyre ishte mjaft e tensionuar. Ishte ai që lajmëroi sallën operative të policisë për krimin në familje. Megjithatë, grupi hetimor nuk e përjashton as pistën e vrasjes dhe për këtë është duke marrë në pyetje familjar dhe të afërm të çiftit. Gjykata italiane la në burg 2 të akuzuarit për vrasjen e 24 vjeçarit shqiptar Viktorian Picaku. Arrestimi Domenico Manzi, 21 vjeç, dhe Domenico Patruno, 29 vjeç, është cilësuar i ligjshëm nga autoritetet. Gjatë seancës, autorët mohuan të kenë telefonuar shqiptarin për të sqaruar lidhur me një sherr i ndodhur në datën 1 gusht në sheshin Abacia. Autopsia e kryer nga Instituti i Mjekësisë Ligjore të Barit vërtetoi se shqiptari ndroi jetë si pasojë 2 plumbave që mori një në këmbë dhe një në shpatull. Shkuan në restorant për të gëzuar në një dasëm, kjo ndodhi në qytetin e Elbasanit, e më pas 10 prej tyre ushtruan në spital të helmuar. Ushqimi i konsumuar në 3 dasma të ndryshme në të njëjtin lokal në qytetin e Elbasanit u shkaktoi probleme 10 dasmorëve, të cilët përfunduan me helmim në spital. 44 persona morën trajtim mjekësor, ndërsa 3 raste u transferuan në spitalin infektiv në kryeqytet. Jo vetëm gjatë ditës, por flukset e helmuarve kishte edhe në orët e vona të mbrëmjes së të hënës. Autoritetet spitalore thonë se pacientët kishin të vjella, këputje, diare dhe dhimbje koke. Të gjithë janë marrë analizat, përveç biokimike dhe koprokultura, që është një analizë që del pas 2-3 ditëve, që vjen nga Instituti në Tiranë, që do na japë një të dhënë se kush është shkaku. Dyshimet janë për helmim nga salmonela. Pas inspektimit në lokalin Laguna Blu ku ishin mbajtur dasmat, autoriteti kombëtar i ushqimit vendosi bllokimin e aktivitetit, si dhe një gjobë në vlerën e 700.000 lekëve. Gjatë inspektimit u sekuestruan produkte ushqimore me bazë mishi e bulmeti, të cilat mbaheshin në kushte të rënda higjieno-sanitare. Mirë, është momentit të flasim për motin, pasi nga nesër deri ditën e premte në vendin tonë priten temperatura ekstremisht të larta. Vala e të nxehtit që ka përfshirë vendin tonë pritet të kulmojë në 3 ditët në vijim, ku në disa qytete termometri do të shënojë 40 gradë. Temperatura ekstremisht të larta do të shënojë në Koplik, Sadrim, Kuçov dhe Këlcyr. Edhe pse shpesh herë moti është shoqëruar me vranësira gjatë orëve të pasdites, sërish temperaturat kanë qëndruar në vlera të larta. Vetëm pas fundjavës parashikohet një rënje graduale e temperaturave deri në 36 gradë Celsius maksimalja dhe do të zgjasin për rreth 5 deri në 6 ditë për t'ia lënë vendin sërish valës së tretë të nxehtit afrikan. Një ditë më parë, Qendra Kombëtare për Parashikimin dhe Monitorimin e Rreziqeve paralajmëroi se temperaturat e larta mund të provokojnë rënje të zjarreve në disa zona,
ku më të rrezikuara janë si përfaqet e pyllëzuara të Shkodrës, Dibrës, Korçës dhe Gjirokastrës. Edhe Europa është mbërthyer nga temperaturat larta. Temperaturat e larta vijojnë të mbajnë të mbërthyer gjithë Europën. Termometri në Portugali tejkaloi 46 gradë Celsius, duke u afruar rekordit të gjitha kohrave që Athina mban për 1977-s, 48 gradë Celsius. Të ndihmuara edhe nga thatësira dhe errat e forta, zjarret vijojnë të zgjerojnë hartën e tyre në jug të Portugalisë dhe Spanjës, ku autoritetet kanë evakuuar banorët e zonës, por edhe qindra turistë. Mbi një mizjar fikës po luftojnë me flakët. I nxehti rekord detyroi autoritetet në Francë të mbyllin 4 reaktor bërthamor në zonën pranë lumit të Rinit. Nxehja e ujrave shkaktoi ngordhje masive të peshqve në lumenjtë e Hamburgut. Pishinat, plazhet dhe liçenet ishin të tejmbushura me turistë gjatë kësaj jave në gjithë kontinentin. Parashikohet një rënje e lehtë nën 40 gradë temperaturave për gjatë ditëve në vijim, por që gjithsesi, i nxehti do të vijojë të jetë tepër i ndjeshëm. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Partia Demokratike artikuloi edhe sot akuzat e njëjta tashmë ndaj qeverisë për disa koncencione. Opozita thotë se dëmi i shkaktuar në buxhetin e shtetit si pasojë e skemës korruptive të përdorur nga qeveria ka arritur në 3.7 miliard lekë. Demokratët thonë se pas ardhjes në pushtet do të anulojnë të gjitha koncencionet dhe prokurimet korruptive përmes amendimit të ligjit me qëllim sigurimin e konkurrencës së lirë. Shkaki i shpërthimit të kamionit në Bolonjë ka qenë përgjumja e shoferit i cili sikurse do të shohim ka goditur një tjetër kamion që kishte përpara. Gjërimet e kamerave të sigurisë rrugore zbardhin dinamikën e tragjedisë së të hënës në një autostradë në Bolonja. Kamioni cistern i ngarkuar me lëndë djegëse shpërtheu pasi goditi një tjetër trailer që kishte përpara. Shpërthimi i dytë është edhe më i tmerrshëm. Viktime e aksidentit mbeti vetëm shoferi i kamionit, një 42 vjeçar, i punësuar prej vitesh për transportin e lëndëve djegëse. 145 të tjerë u plagosën. Aksidenti ndodhi në njërin nga urat autostradale pranë aeroportit të Bolonjës. Shpërtimi shkaktoi një grop të madhe në urë, siç duket edhe në këto pamje. Kryeministri Giuseppe Conte gjatë vizitës tek të plagosurit në spital, tha se dyshohej për një përgjumje të shoferit në momentin e aksidentit tragjik. Kamioni cistern po transportonte sasi të mëdha të gazit lëngshëm. Shpërthimi krijoi flak të mëdha që dogje 10 automjete dhe shkaktoi dëme në ndërtesat e zonës përreth. Mediat kanë hedhur dyshime se atentati ndaj presidentit Venezuelës Maduro ka qenë një inskenim. Një përpjekje për të ruajtur pushtetin në një vend të rënuar ekonomikisht, kështu e konsiderojnë analistë ndërkombëtar atentatin e dështuar me dron ndaj presidentit venezuelian Nicolas Maduro, të shtunën në ceremoninë e 81 vjetorit të themelimit të Gardës Kombëtare. Sipas gazetares së Deutsche Welle, Uta Toferen, njohëse mirë çështjeve të Amerikës Latine, i vetmi person që përfiton nga kjo ngjarje është vetë Nicolas Maduro. Grupet e radikalëve të djathtë të mbështetur nga perëndimi të dyshuar për atentatin e dështuar, analisja gjermane thotë se Maduro i ka akuzuar deri më tani për 20 grushte shteti. Presidenti është duke kryer gjyqi shtrigash ndaj opozitës dhe spastrime në radhë të ushtrisë, në përpjekje për të mbajtur pushtetin me thonjë, ndërsa ekonomia është në nivel katastrofik që e ka zgjitur Venezuelën në kaos. FMN paralajmëron se inflacioni do të arrisë shpejti 1.000.000%. Vendi vuan mungesën e theksuar të ushqimeve dhe ilaçeve. Një mbushje serbatori për venezuelianët kushton vetëm 1 cent, madje është më lirë se uji. Pavarësisht rezervave të mëdha non-toksore të naftës, ekonomia vuan nga keq menaxhimi, por edhe sanksionet e rënda nga perëndimi që Maduron e sheh si një diktator të egër majtist. Televizioni më i madh kinez i ka kushtuar një reportazh Shqipërisë turistike. Vitet e fundit, Shqipëria është bërë destinacion i pëlqyer i turistëve nga vende të ndryshme të botës. Përmes tyre, një numër të madh zën dhe turistët që vijnë nga Kina. Pikërisht rritja e numrit të turistëve që zgjedhin vendin tonë për ta vizituar ka tërhequr vëmendjen e televizionit më të madh në Kinë, CGTN,
që i ka dedikuar një reportazh Shqipërisë. Ministri i Turizmit Blendi Klosi, intervistuar nga televizioni kinez, flet për paketën që do t'ju ofrohet turistëve që zgjedhin të eksplorojnë vendin tonë. Ne jemi duke punuar shumë fort që të krijojmë një paketë të re me një ofertë të trashëgimisë kulturore dhe kulinarisë dhe po promovojmë agroturizmin më shumë se çdo gjë tjetër në vendin tonë. Një nga shkaqet që reportazhi veçon si arsye që ka çuar në rritjen e numrit të turistëve nga Kina është dhe heqja e vizave mes dy vendeve. Qeveria shqiptare vendosi heqjen e vizave turistike me Kinën për periudhën 1 prill 31 tetor 2018. Menjëherë pas këtij vendimi, Kina u rendit në 5 vendet me më shumë vizitorë në Shqipëri. Punonësit e drejtorive në varësi të Bashkisë së Tiranës do të vijnë të dhurojnë gjak edhe gjatë verës. Këtë fillim javë ka qenë radha e punonësve të drejtorisë numër 3 të punëtorëve të qytetit për dhuruar gjak për të sëmurët me talasemi dhe personat në nevojë. Kryebashkiaku i pranishëm thotë se këtë fushat për dhurimin e gjakut do të synoj që të marrë për masat e fushatës së mbjelljes së pemëve. Velia i tha se në shtator do t'ju kërkoj edhe bizneseve të bëhen pjesë e saj. Përzgjedhja e veprës më të mirë kushtuar Skënderbeut ka hyrë në fazën e saj përfundimtare. Tani është faza më e ndërlikuar. Me këtë konstatim, Shaban Sinani referohet pozicionit që ai dhe gjithë anëtarët e jurisë ndodhen në procesin e përzgjedhjes së veprës më të mirë kushtuar Gjergj Kastriot Skënderbeut. Pasi përzgjedhën 6 më të mira, 2 vepra, 3 nga autor shqiptar dhe 3 nga të huaj, por rishqyrtohen. Këtë herë, vëmendja përqendrohet tek burimet. Arkivat për këtë epokë shpeshherë mendohet se janë konsultuar, por nuk janë konsultuar. Ka pafund dokumente që ende nuk janë prekur. Në konkursin e çelur nga Akademia e Shkencave, autorët në gar do të përballen edhe me publikun. Me 20 shtator, përmes një kohe 15 deri 20 minuta, të kenë mundësi të ndikojnë jo vetëm tek juria, por edhe tek audienca, pse vepra e tyre do të jetë pikërisht fituese e këtij çmimi. Konkursi e ka përcen qëllimin parasor, atë të vlerësimit të kërkimit shkencor më të mirë për heroin ton kombëtar. Ka pasur një vërshim botimesh për Skënderbeun, kryesisht vepra me karakter polemik, por edhe vepra që kanë të bëjnë me vullnete subjektive për origjinën e Skënderbeut, për pasardhësit e Skënderbeut. Kemi arritur të dallojmë qartë para shkencën me shkencën. Si në çdo proces, edhe në këtë, akademiku dhe historiani i letërsisë thotë se ka dhe ndoshta deri në shpalljen e fituesit do të ketë në mos kundërshti të hatërmbetur. Është e pamundur të mos ketë. Valon Berami nuk do t'jetë më pjesë e kombëtare zvicerane. Valon Berami nuk është më pjesë e përfaqësuese së Zvicrës, një vendim i cili u komunikua nga trajneri Vladimir Petković, por që për futbollistin ka prapavi politike, duke akuzuar sekretarin e Federatës Zvicerane të futbollit Alex Misher. Pikërisht ai hapi debatin se a duan lojtarët me 2 nënshteci në ekip, menjëherë pas festimit me shqipojnë nga futbollistët me përardhje shqiptare në ndeshjen me Serbinë. Trajneri mund të thotë çfarë të dojë, por kjo është një zgjedhje politike. Një zgjedhje që unë e kam kundërshtuar pasi ka persona që nuk marrin vesh nga futbolli, që nuk kanë luajtur ndonjëherë dhe duan të mbajnë postin e tyre. Vladimir Petković tha për mediat zvicerane se është thjesht një zgjedhje e karakterit sportiv, por Valon Beramit nuk i pëlqeu edhe mënyra se si u tha. Mendova se mund të besoja tek persona që të paktën një vendim të tillë do ta merrnin së bashku me mua, duke më parë në sy, dhe jo të më thonin për 30 sekonda në telefon. Nga përfaqësuesja e Zvicrës pritet të ketë edhe largime të tjera, sipas asaj që shkruhet nga media zvicerane. Mes tyre përmendet edhe emri i Blerim Xhemailit. Ndeshja mes Torpedos dhe Kuksit rrezikon të dështoj për shkak se nuk janë pajisur me vizë 4 futbollistë e ekipit shqiptar, Valone Temi, Edis Maliqi nga Maqedonia, Fation Maloku nga Kosova dhe Reginaldo nga Mozambiku nuk kanë ende leje për të udhëtuar drejt Gjeorgjisë, ku është planifikuar të njëjtën të zhvillohet takimi i Europa Ligës. Me anë të një deklarate, klubi shqiptar kërkon zgjidhjen e situatës nga ekipi pritës dhe UEFA. Artan Mërgjyshi është trajneri i ri i Laçit, ekipi Kurbina se mori vendimin pak ditë para finales Superkupës së Shqipërisë me Skënderbeun që do të luhet të dielën në Tiranë. Mërgjyshi do të zëvendësojë Besnik Prengën i larguar pas ndeshjeve të Europa League. Arturo Vidal është prezantuar si blerja e re tek Barcelona.
Arturo Vidal nisi aventurën e tij me Barcelonën. Mes fushori u prezantua si blerja më e fundit e katalanësve. Vidal, i cili firmosi një marrëveshje 3 vjeçare, u shfaq shumë i motivuar për të dhënë gjithçka me ekipin e tij të ri. Duat fitoj gjithçka me këtë fanell. Më kërkonin edhe skuadra të tjera, por kur dëgjova që më kërkonte Barcelona, nuk kisha më dilema. Jam në ekipin më të mirë në botë. Duat fitoj sa më parë Champions League-ën. Arturo Vidal është aktivizuar me skuadra të rëndësishme si Juventus apo Bayern dhe tani do të ketë mundësinë të luajë me shumë myet e Barcelona. Një plus për të është prania e Lionel Mesit në ekip. Këtu ka shumë futbollistë të mëdhenj, por Messi është më i miri në historinë e futbollit. Është një nder të luaj bashkë me të. Mediat shkruajnë se klauzola e Arturo Vidal është 300 milion euro, duke treguar se drejtuesit e Barcelonës e vlerësojnë si lojtar të rëndësishëm. Flasim përsëri për merkaton në Europë. Marco Piazza do të luajë për Fiorentinën në këtë sezon ku mund të aktivizohet më shumë minuta. Sulmuesi kroat do të huazohet me të drejtë blerje. 2 milion euro do të përfitojë Juventus për këtë sezon dhe 20 milion të tjerë nëse Fiorentina do të vendosë ta mbajë. Te Juve gjithsesi nuk duan ta humbasin edhe nëse shitet duke ruajtur të drejtën e riblerjes për 26 milion euro. Lëvizje edhe në Premier League me Joe Hart që firmosi për 2 sezone në Burnley. Ish-portieri përfaqësues së Anglisë nuk gjeti hapësirat e Manchester City pas ardhjes së Pep Guardiolës, duke vendosur të kalojë fillimisht te Torino e më pas te West Ham. Probleme për merkaton krijojnë datat e ndryshme të mbylljes së saj në kampionatet më të rëndësishme në Evropë. Në Angli mbyllet me 9 gusht, në Itali më 17, ndërsa të fundit më 31 gusht janë Gjermania, Franca dhe Spanja. Ronaldo është nga të paktët lojtarë të famshëm që nuk ka asnjë tatuazh në trup. Është një nga futbollistët më të mirë në botë, kampion jo vetëm në fushë, por edhe jashtë saj. Fiziku i tij ka bërë që shumë prej markave më të njohura të modës ta preferojnë Cristiano Ronaldon si imazhin e tyre. Një prej arsyeve është se ai e ka mbajtur trupin të pastër nga tatuazhet, ndryshe nga shumë futbollistë të tjerë si Messi, Vidal, Nainggolan apo Icardi, që e kanë trupin pothuajse të mbuluar nga tatuazhet. Për të mos harruar edhe David Beckham, që kishte mbi 40 vizatime në trup. Këta të fundit madje i kanë shfaqur me krenari para publikut, ndërsa lojtari më i ri i Juventusit ka bërë zgjedhjen e kundërt, jo sepse nuk i pëlqejnë ato, por për një arsye më jetësore. Pak njerëz e dinë se portugezi përveç talentit si futbollist, ka pasion edhe një tjetër fushë, atë të bamirësisë. Ronaldo nuk ka tatuazhe në trup, në mënyrë që të jetë në gjendje të dhurojë gjak, veprim të cilin e bën 2 herë në vit. Një nga ikonat e Hollywoodit, Robert Redford, pas një karriere 60 vjeçare, ka vendosur që të mos aktorojë më. Curiosity. Why did you get into it? You. Robert Redford ka vendosur të thotë lam të mirë filmit. Aktori hollywoodian, 81 vjeç, ka deklaruar se do dalë në pension pas filmit të tij të fundit, The Old Man and the Gun, me regji të David Lowery. I need some help. No, I'm good. Let me take a look. Jam i lodhur nga aktrimi, megjithatë kur mos thuaj kur, thot Redford në një intervistë ekskluzive për revistën Entertainment Weekly, duke shtuar se kjo do të ishte mënyra më e mirë për t'i dhënë fund karrierës 60 vjeçare. I need you to do it one more time. Në filmin The Old Man and the Gun, i cili do të dalë në kinema më 28 shtator, Redford interpreton një personazh që ka ekzistuar në jetën reale, Horace Tucker, grabitës bankash. E veçanta e tij është se ka realizuar 17 grabitje në 17 banka të ndryshme dhe po kaq herë është arrestuar, por gjithmonë ka arritur të aratiset nga burgu. This kind. This kind. You said he was armed. He had a gun. Flasim tani për këngëtaren amerikane Beyoncé. Beyoncé ka bërë një zbulim të cilin e ka ndarë edhe me publikun. Thotë se vjen nga një familje sklavopronarësh. Më shumë se sa për të bërë sensacion, këngëtarja ka dashur të kuptoj veten, familjen, origjinën e saj, por edhe të fëmijëve të saj binjak. Në një intervistë për Vogue që i dedikon kopertinën, ylli i muzikës thotë se në familjen e saj ka pasur një histori të fortë dashurie mes padronit dhe një sklaveje, të cilën e sheh edhe si arsye të bekimit me origjinë femërore dhe mashkullore në barkun e saj gjatë shtatzanisë me binjakët.
Ajo ka rrëfyer gjithashtu mosmarrëveshjet me bashkëshortin e saj Jay-Z, të cilat tashmë janë tejkaluar. Mirë, ky ka qenë dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajme. Zonja dhe zotërinj, ju falenderit për vëmendjen. Natë e mirë.